Zotri Kamberi, sa po votua, çfarë mund të na thoni për këtë sjellje? Po mirë, kryte obligimin të spari si qytetar dhe normal pritet që gjithë qytetar të japin kontributin e vetë, respektivisht rrugat që cilën ne kemi zgjedhur participimi është e rëndësishme, prandaj presim që pas zgjedhjeve nga qeveria ardhshme krijoj një klim të re, një stabilitet të ri politik në rrugë të Shevës, të cilin do të respektohen maksimalisht të drejtat e qytetarëve. Thank you.